Nazarin. Вот и шеф. Вет воруют мне. Микрофон. Лёр. Они готы? Ты сказал, не курти не готы. Sot kemi diskutuar më shumë në nivel të parimeve, jo të detajeve. Po më e rëndësishmja është që të dyja partitë treguam bulletin e mirë për të qeverisur bashkë dhe bulletin e mirë për të kontinuar në interes të qytetarëve të Kosovës. Ka disa gjëra me cilat filluam diskutimet tona, kryesisht sa i përket një qeverie e cila do të reduktohet sa i përket numrit të ministrive. Mirë po, pa tjetër që do të rritet sa i përket punës së mirë që do të bëjmë në interes qytetarve. Ka që për momentin, për të tjerat, pastaj do të kryojmë grupe punuese të dyja partive për diskutuar detajet edhe çdo gjë tjetër që do të kemi paranesh në ditët në vijim. Për ne është më rëndësi që të presim edhe numrimin e të gjitha votave, para se ta arrim marrëveshjen finale, por si që tash fillim, e mira është që ka vullnet të mirë në të dyja palët, në të dyja partitë që kjo marrëveshje të arrihet. Faleminderit të gjithëve për këtë interesim. Natyrisht që Kosova ka humbur shumë kohë dhe pritjet e qytetarëve janë shumë të larta, prandaj pa humbur kohë ne kemi filluar bisedimet duke nisur me idene për bashkët që do të zbatojmë për qeveri sa më efikase e për shtet sa më të fuqishëm. Synimi ynë është që t'i dalim zot nevojave të qytetarve, të respektojmë të drejtet e tyre dhe ta orientojmë shtetin ka drejtësia, ka zhvillimi, ka demokracia dhe ka mirëqenja për gjithë. Jemi dakorduar që të kemi një dysheme prej 30% të përfaqësimit gjinor, minimalisht, pra do t'jen 30% gra edhe në mesin e ministrave, edhe në mesin e zëvendësministrave. Do t'kemi shumë më pak ministri, shumë më pak zëvendësministra, por do t'kemi shumë më tepër angazhim, përkushtim, punë. Ekipet tona profesionale edhe të Lidhjes Demokratike të Kosovës edhe të Lëvizjes Vendosje do të takohen për të harmonizuar programet tona dhe për të dakorduar për projektet tona. E uruam njëri tjetrin për gjithçka dhe besoj që do të na shkoj mbare mirë, sepse jemi pajtuar që do të qeverisim bashkë, kështu që urimet gjithë. A keni bisedu për ministri, cilat ministri edhe për postin e tyre parlamentare, kujna qka do t'i takoj zëllës partijë? Ne kemi diskutuar se si do t'i zvogljojmë, bashkojmë përgjegjësit, funksionet e ndryshme në kabinetin e arshëm qeveritar, mirë po nuk kemi diskutuar për emrat e përveçëm në për pozitat të cilët do t'jenë ose të Lëvizjes Vendosje, ose të Lidhjes Demokratike të Kosovës, e kjo është më e rëndësishme. A për qysen e këtyre ministrëve ashtu si që keni premtu? Shikoni, këto janë çështje të diskutimeve tona të brendshme, dhe por sa ta kemi rezultatin konkret, ne do t'ju njoftojmë. Por nuk konsiderojmë që është korrekte që t'ju njoftojmë pa e pasur rezultatin konkret për emrat e përveçëm në resoret e posaçme. Zonja Osmane, a është Zotri Kurti për juve kryeministri i Arshëm i Republikës apo ka hala hapësirë për diçka tjetër, pas edhe ju për shkak se ju e keni synuar gjatë gjithë kohës. Po ashtu, nëse më vjen të thonë Zotri Kurti pronë ka thonë që do ta bëni edhe një ministër të jashtëm të mirë, por po ashtu edhe një krye parlamentare.
ka hënon ju për çdo dy pozita? Në radhë të parë, ne si lidhje demokratike e kemi deklaruar edhe më parë që po presim rezultatin final, dhe natyrisht që në qoftë se rezultati konfirmohet, kushdo që del që ka marrë më së shumë të vota, në atë moment ne në asnjë mënyrë nuk do të hezitojmë që në bashkëqeverisje të pranojmë kushdo që ka fituar ta merr pozitën e kryeministrit. Sa i përket asaj se ku do të jem unë, ky është vendim që do ta marr unë së bashku me partinë që e përfaqësoj. Do të thotë Kurti ende për juve nuk është kryeministër. Besoj që kjo çështje do të konfirmohet apo do të presim rezultatin final të numrimit, sepse është në radhë të parë respekt ndaj qytetarëve që kanë votuar. Janë diku prafërsisht rreth 20.000 vota të mërgatës sonë dhe diku mbi 20.000 vota me kusht, të cilat momentin që numrohen, pas një hezitim, si që thash, në bashkëqeverisjen tonë, ne do t'ja urojmë njëri tjetrit kushdo që e ka marrë një votë më shumë. A vjen ajo edhe për juve, Zotri Kurti, këto deklarata që i thotë zonja Osmani? Në rast se fiton LDK-ja, ndryshojnë... Shikoni, ne do të qeverisim bashk rezultatin preliminare. Kemi... Në rast se ndryshojnë rezultatin? Ne uruam njëri tjetrin për gjithshka, do të qeverisim bashk edhe... Kur do ta kemi rezultatin final, do ta shihni, tash për tash ju e dini cili është rezultati. Unë nuk besoj që do të mund ndryshoj ai, por për dakordim e për le të themi korreksi natyrisht, që e kuptoj që fjala e fundit është certifikimin e fundit zgjedhjeve nga KQZ-ja. Por besoj që PDK-ja është në opozitë dhe kjo nuk do të ndryshoj. Vetë vendosja dhe LDK-ja do të qeverisin së bashku, asë kjo nuk do të ndryshoj, dhe mund të ruajmë fjallë të fundit për fund, por mendoj se shumë çka për të mështën gjithë çka është e qartë. Si du t'ja bani me serbët, a mundu me në thonë me listën serbëve? Çka këse po të thonë që është e pamundur krimin e qeverie pa qena ta pjesmarës? Obligim kushtetues është që nga komunitetit serbë, të kemi një ministër, nëse kemi maksimalisht 12 ministri, dhe ne do të respektojmë kushtetutën e Kosovës, por nuk do të vrapojmë tek lista serbe, pa takuar e biseduar serbët jashtë listës serbe që kanë ngaruar, dhe të cilve duket që edhe njëherë ju bë padrejtësi e madhe me parregullësitë e procesit zgjedhor dhe me shkelit e shumta që i kanë konstatuar edhe vëzhguesit ndërkombëtar. Pra, nuk do shkojmë atje të hapi 2, 3 apo i 4 pa e bërë këtë të parin me serbët të cilët po e pranojnë Republikën, po e pranojnë pavarësinë e shtetit tonë dhe po shtypën nga Beogradi. Sa do të qasin këto negociata me vetëvendosjen, mes LDK-s dhe vetëvendosjes, a do të keni nesër takime, a do të intensifikohen takimet? Parashikimet i bëjnë analistët, ne kemi vullnet të pa epur që të shkojmë shpejt në barë e mirë dhe jemi shumë optimist për rezultatin e mirë dhe suksesin e afër. A keni caktu takim në radës? Po, e kemi caktu, ekipet tona do të vazhdojmë punën qysh nesër, sepse, si që thamë, në fillim me rëndësi është që këto dy parti kanë vullnet të bashkëqeverisin. Njërë që pastaj mos të humbim ko pas certifikimit të rezultatit, shumë prej këtyre detajeve do të përcaktohen nga ekipet tona respektive, duke filluar punën qysh nesër. A do tjetë pjesë në diskutime dhe posti presidenti? Janë njerëzit më të mirë të partive tona. A do tjetë në pjesë pazareve politike dhe posti presidentit? Ne pazare politike nuk bëjmë. Matveshja. Jo, kjo është paragjykim. Pazare politike keni parë me panin. Matveshja. Jo, pazare politike keni parë me panin në të kaluarën, ato nuk i shihni. Transparencë radikale do të ketë qeveria e re, dhe do të kemi bashkëpunim shumë të hapur pa pazare politike. A është marrëveshje, do të thotë, a mundet me një marrëveshje posti presidentit apo jo? As që kemi diskutuar sot atë gjë, natyrisht që qeveria jonë do të zgjatë shumë më tepër se sa koha që i ka ngelur presidentit aktual, por kjo nuk është diskutuar sot. Faleminderit shumë e miropafshim. Faleminderit.